Vera kalohet më bukur me relax dhe adrenalin. Me këtë moto nisim bashkëpunimin Equos Resort dhe Klinika Vivja. Menaxherja e klinikës, Enela Muhedini, tregon risitë e këtij sezoni veror. Të gjithë ata që do të zgjedhin Equosin për të kaluar pushimet ose ditët verore, përveç adrenalinës, pishinave, rëshkitseve e të tjerë, kanë nga ata që duan ambiente më të qeta, siç është ambienti VIP. Gjithashtu kanë nga ata që duan të kalojnë momente relaxe. Për këta ne kemi menduar duke sjell Vivja Spa, për të cilët ofrojmë masazhe relaksuese të ndryshme, të llojeve të ndryshme të kokës, të trupit, të këmbëve, gjithashtu dhe trajtime të ndryshme estetike për fytyrën, po ashtu edhe për trupin. Por çfarë trajtimesh rekomandojnë mjekët për të kryer gjatë verës? Dermatologja Irena Savo rendit disa prej tyre. Ndër trajtimet e trupit, sigurisht një rol të rëndësishëm zënato me efekt dobësues, si që kemi injekcionet lipolitike ose shkryrëse të indit diamor në zonat të ndryshme, kemi trajtimet e celulitit, të cilat në klinikën Vivja ne ofrojmë aparaturën Accent Prime, që është një aparaturë shumë e avancuar për konturimin e trupit, dhe kemi dhe trajtimet të tjera si LPG apo lipomasaj. Trajtime me efekt hidratues, si që janë mezoterapia, apo injektimi acidit hialuronike dhe vitaminave, trajtimi me plazëm ose PRP-s, pra plazma e pasuruar me trombocite e kombinuar edhe me vitamina, trajtimet botox. Profesionistët e klinikës Vivja do t'jenë në Equos Resort nga muaj korrik deri në fund të sezonit veror.